Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me lajmet orës 18 në Journal TV. Shplaka e parë për akuzat e ngritura për terrorizëm islamik kundër të akuzuarve në procesin gjyqësor Monstra ka arritur pas më shumë se një viti nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Në raportin për liri fetare për vitin 2012, Dashka përfshin në pjesën për Maqedoninë edhe rastin e vrasjes së 5 fish në liçenin e Smilkovcës dhe akuzat e bëra nga autoritetet për terrorizëm islamik. Dhe shkruan se qeveria dhe autoritetet nuk kanë ofruar të dhëna që do të mbështesin dyshimet se feja ka qenë shkaku i vrasjes së 5 fish. Në muajin maj, qeveria dhe zyrtarët e policisë arrestuan një grup të gjerë muslimanësh me priardhje shqiptare, të dyshuar se kanë lidhje me vrasësit e 5 maqedonasve ortodoks në fshatin Smilkovc. Qeveria dhe zyrtarët e policisë i quajtën menjëherë të dyshuarit si terroristë radikalit islam dhe ky cilësim mori edhe në mediat lokale dhe ndërkombëtare. Në fund të vitit autoritetet liruan nga akuza 11 të dyshuar, 3 të tjerë u akuzuan për armbajtje pa leje dhe kundër 4 të tjerëve u ngrit akt akuz. 2 të tjerë janë në arati, thuhet, mes të tjerash në raport. Da shkruan gjithashtu se cilësimet e tilla të bëra nga autoritetet kanë shkaktuar protestën e mira myslimanëve të etniteteve të ndryshme. Konferenca e 6 e kryetarëve të bashkësive islame të Ballkanit u organizua këtë vit në datat 17-19 maj 2013 në Tiranë, nën kujdesin e presidentit të Republikës së Shqipërisë Bujar Nishani. Komuniteti musliman i Shqipërisë ka qenë i goqiri kësaj konference në kuadër të së cilës u zhvillua edhe sesioni i kryesuar me temë roli i islamit dhe i përfaqësuesve të fesë në zgjidhjen e problemeve sociale dhe shpirtërore, ku diskutuar rreth rolit dhe nevojës së njerëzimit për fenë dhe personalitetet fetare siç përshues të vlerave më të larta njerëzore. Të pranishëm në këtë aktivitet ishte kreu i Komisionit Shtetëror Selim Muça, Reisul Ulema i BFE-s Efendi Sulejman Recepi, i shoqëruar nga sekretari i përgjithshëm i BFE-s Afrim Tahiri, lider fetar nga të gjithë vendet e Ballkanit, si dhe përfaqësues të trupit diplomatik të akredituar në Tiranë si dhe të ftuar të tjerë. Fjalën e hapjes e mbajti kryetari i komunitetit musliman të Shqipërisë, Haxhi Selim Muça, i cili pasi falenderoi të pranishmit për pjesëmarrjen, bëri një ekspozë të veprimtarisë 22-vjeçare të KMSH-s. Në vim të fjalës së tij, zotri Muça u shpreh: "Islami shumë shekuj më parë nëpërmjet burimeve të tij autentike, Kuranit dhe traditës profetike, i ka dhënë zgjidhje jo vetëm teorike, por edhe praktike të gjithë problemeve. Mjafton që ne si përfaqësues të tij të gjejmë çelësin dhe ilaçin e duhur për t'i kuruar sëmundjet dhe problemet sociale që na rrethojnë." Në këtë pikë takim të liderëve të rajonit foli edhe kryetari i Dianetit të Turqisë, profesor dr. Mehmet Gormez, i cili përveç se shprehu kënaqësi mbi pjesëmarrjen në konferencë të gjerë. Në fjalën e tij para të pranishmëve, zotri Gormez theksoi se në kushtet ku ne jetojmë, feja luan rol të rëndësishëm në procesin e socializmit dhe rrjedhimisht e edukimit të individit. Në vijim foli edhe kryetari i Bashkësisë Fetare Islame të Maqedonisë, Haxhi Sulejman Efendi Recepi. Pasurimit dhe vlerësimit për homologun e tij, Haxhi Selim Muça Efendi Recepi e vuri theksin në rëndësinë e kësaj konference që po zhvillohet në Shqipëri, vend ku liria e besimit u mohua për disa dekada, çka solli edhe rënimin moral dhe shpirtëror të popullit shqiptar. A i shtoj se njerëz dhe çdo feje, gjuhë dhe kombi jetojnë prej shekush në këto troje në paqe dhe harmoni, e arritur kjo përmes përjetimit të fesë lartë islame, e cila është bërë shkas për krijimin e kushteve të bashkëqytetës midis popujve tanë. Konferenca vjoj me fjalet e krerëve të komuniteteve muslimane të shteteve të tjera pjesëmarrëse si Kosovës, Mali, Zi, Greqia, Bosnia dhe Hercegovina, Kroacia, Slovenia, Bulgaria, Rumania dhe Kiproja. Ata theksuan se Zoti i lartësuar i ka atribuar njeriu cilësinë më këmbësit të tij në tokë dhe ka pajisur atë me intelekt. I ka shpallur libra hyjnor për ta orientuar në kryerjen e misionit të tij për të ndërtuar një shoqëri vëllazërore të shëndosh shpirtërisht. Ministrat e punëve të jashtme të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian sot në Bruxelles duhet të mbajnë takim të Këshillit për punë të përgjithshme të Unionit, ku në agjendë është edhe çështja nëse të dërgohet ftesë deri te Këshilli Evropian i samitit më 27 dhe 28 qershor, që të merret vendim për hapjen e negociatave inkuadruese me Maqedoninë dhe Serbinë. Zëvendës kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme dhe tregtisë i Irlandës Simon Gilmore do të udhëheqë takimin në të cilin sipas agjendës paraprakisht të shpallur nga ana e kryesimit irlandez me Bashkimin Evropian në pjesën për përgatitjen e samitit të Komisionit Evropian. Theksohet se Këshilli mund të jetë i ftuar të sjellë vendim për hapjen e negociatave inkuadruese me vendet kandidate. Edhe pse sipas paralajmërimeve janë të vogla gjasat për debat për hapjen e portave europiane për Maqedoninë, megjithatë është e mundur të shihet situata fillestare në Union, gjithsesi aksioni paralajmëruar i Përbashkët i Greqisë dhe Bullgarisë për vendosjen e vetos së re. Pikat kryesore në takimin e sotëm të GAK-ut janë kurniza financiare shumë vjeçare, dhe
shëndetësisht buxheti janë 7-vjeçar i Bashkimit Evropian, për të cilën Gilmon paralajmëron se do të luftojë që të mbetet 960 miliard euro dhe samiti i nesërm i Këshillit Evropian dedikuar funksionimit tatimor dhe energjetikës në Union. Ajo që i shkon në favor Maqedonisë është blokada në zbatimin e marrëveshjes Prishtinë-Beograd. Sot shefja europiane e diplomacisë Catherine Ashton në Bruxelles sërishi mblodhi kryeministrat Hashim Thaçi dhe Ivica Dačić për shkak se Serbia mund të mbetet pa datë të pritur për negociata. Në këtë rast edhe me qëllim të ruajtjes së përparimit në procesin e zgjerimit, paralajmërohet se një pjesë e vendeve anëtare si Britania e Madhe, Gjermania dhe grupi i Visegradit do të bëjnë presion që Maqedonia të fillojë negociatat inkuadruese. Në organizimin e odës ekonomike të Maqedonisë veri përëndimore është mbajtur takim ndërmjet përfaqësuesës të pushtetit lokal, pushtetit qendror dhe afaristëve. Ministri i Ekonomisë Valon Saracini tha se zhvillimi ekonomik është i pamundur nëse nuk ka bashkëpunim, veçanërisht bashkëpunim lokal. Ne ishim në një format të tillë të mbledhur këtu edhe para zgjedhjeve lokale, ku dëgjuam nga ana e kryetarëve të komunave programin të cilin planifikojnë të realizojnë në mandatin e ardhshëm 4-vjeçar, dhe ajo që është shkruar në program, tani duhet të implementohet dhe realizohet. Për të realizuar atë, duhet ndihma edhe e qeverisë, mirë për ndihma dhe afarizve të cilet nga aspekti i tyre do t'ju ndihmojnë kryetarve të komunave që të nxisin një zhvillim më të madh ekonomik, rezultati i të cilit do jetë hapja e vendeve të reja të punës, mirë po edhe zhvillimi më i madh ekonomik i komunave dhe në përgjithësi i ekonomisë në vend. Kryetari i Odës Ekonomike të Maqedonisë veri perëndimore Menderes Kuçi tha se qëllimi i tyre është që të mundësojnë kushte për zhvillim të sektorit të biznesit. Kërkesat e Odës Ekonomike janë konkrete në këtë rast dhe tani më do të bëjmë një elaborim të mundësive të përbashkëta që mos janë ato vetëm formale, gjithsesi jashtë kapacitetit dhe mundësive të tyre. Kështu që kanë të bëjnë kryesisht me atë se çka mund pushteti lokal të bëjë si lehtësime për bizneset, gjithsesi të kërkoj edhe nga pushteti qendror ato që të jenë në një mënyrë komplet të pavarur në segmentet të caktuara, nga se shpesh jemi dëshmitar të asaj se për hir të mos pasis së kapaciteteve të duhura, shpesh komunat nuk mund të realizojnë edhe atë që e kanë si funksion të vetit që duhet të bëjnë në të mirë të mirëqenjes ekonomike, gjithsesi të favorizimit të bizneset. Ndryshe, një takim i këtij formati është mbajtur edhe para zgjedhjeve lokale, ku kandidatët për kryetar të komunave kishin shpalosur programet e tyre. Ministri i Ekonomisë Valon Saracini ka vlerësuar se iniciativa për ndryshimin e orës është me qëllim që të kthehemi në zonën kohore, kur tani për tani ndodhen Bullgaria dhe Greqia. Sipas këtij, analizat e bëra nga Ministria e Ekonomisë tregojnë se një nisme e tillë do të ishte lehtësimi i madh për biznesin, posaçërisht në aspektin energjetik në shfrytëzimin e resurseve energjetike, se në këtë mënyrë do të rritet apo do të zgjatet dita dhe në këtë mënyrë do të ketë përfitime të shumta. Kjo është vetëm një iniciativë tani për tani, në javën e dytë të muajit qershor kemi një mbledhje me trodat ekonomike dhe bashkërisht do të shohim se kjo iniciativë a mund të ketë argumente të fuqishme që të parashtrojmë edhe vendimin final në qeveri. Dhe nëse nuk kemi argumente të fuqishme, kryesisht afaristët nuk pajtohen me këtë iniciativë, atëherë do të ngelet vetëm një iniciativë e mirë e ministrisë, tha Saracini. Një numër i madh zyrash të njësive rajonale të institucioneve në Tetov kanë mbetur prej 2 ditësh pa rrymë si pasojë shkyçjes nga rrjeti i shpërndarjes. Kompania energjetike EVN ka ndërprer rrymën elektrike në rreth 30 zyra të njësive rajonale që ndodhen në kuadër të objektit të komunës së Tetovës për shkak të faturave të papaguara. Janë shkishur 2 njësor elektrik në ndërtesën e komunës së Tetovës për shkak të faturave të papaguara. Këta janë 2 njësor me të cilën llogaritet energjia e harxhuar elektrike në zyrat e njësive rajonale të disa ministrive. EVN po përpiqet të zgjidhë sa më shpejt problemin dhe në momentin që do të paguam borxhet e mbetura, rryma do të lëshohet më njëherë, ka deklaruar për mediat maqedonase zëdhënësi e EVN-s Atanas Kovacevski. Kjo nuk është era e parë që EVN ndërpret rrymën institucioneve që ndodhen në objektin e administratës komunale në Tetov. Në janar, pushteti lokal arriti marrëveshje me EVN-n për ndarjen e njësorve dhe që atëherë zyrat e njësive rajonale duhet të merren vesh me zvete për të mbuluar bashkërisht shpenzimet e rrymës. Për shkak të mungesës së rrymës elektrike është bllokuar prej 2 ditësh puna dhe shërbimet që u jepen qytetarëve. Në moshën 76 vjeçare ndroroi jetë veterani Arsimi Trefik Limani.
Ai lindi në vitin 1936 në fshatin Zhubrin të Kërçovës. Shkollën 8 vjeçare e kreu në Sërbic, ndërsa në vitin shkollor 1953-54 regjistrohet në shkollën normale të Shkupit, të cilën e përfundoi në vitin 1957. Edhe përkundër gjendjes së vështirë socioekonomike, ai më vonë do të kryej edhe shkollën e lartë pedagogjike. Me suksesin që tregoi në shkollim, ai përmbushi një obligim ndaj prindërve dhe vëllezërve të tij, të cilët i u gëzuan tej masë këtij suksesi që mbi të gjitha do të përmirësonte sadopak gjendjen e rënd ekonomike që kishte kapluar shumicën e familjeve shqiptare. A e shquar edhe në organizimin e aktiviteteve kulturore. Për shkak të veprimtarisë së vëllait të tij dhe ngritjes së zërit të arsyes kundër padrejtësive ndaj popullatës shqiptare, sidomos në fushën e arsimit, ai përjetoi dhe tortura policore të asaj kohe. Nuk u nënshtrua asnjëherë përpara autoriteteve të pushtetit, por përkundrazi, dëshmoi atyre në mënyrën më bindëse se parulla "Duam shkollë në gjuhën amtare" nuk është armiqësore, por një e drejtë e patjetërsueshme, e garantuar me të gjithë ligjet e kohës. Por kushtimi i tij shërbeu si model për arsimtarët e rinj që patën fatin të punojnë me të në procesin edukativ arsimor. Varrimi i mësuesit Refik Limani u bë gjë në varrezat e fshatit Xhubri. Ka vazhduar sot procesi gjyqësor ndaj Fatmir Limajt dhe nëntë të tjerëve në rastin Kleçka, të cilët akuzohen për krime lufte. Dëshmitari i radhës i mbrojtur M ka thënë para gjykatës se ka qenë në presion nga Uleksi në vitin 2011, kur e kishte intervistuar prokurori dhe hetuesit e Uleksit, raporton KTV. Unë kam qenë në presion te Uleksit, ata kanë ardhur, më kanë marrë në shtëpi për me nënshkru deklaratën dhe më kanë hyp në kern. Kanë dërgu 15 km larg fshatit Mirush në Kodër dhe më kanë thënë a e din me kon kiti pun. Unë kom marrë frikë dhe kom nënshkru se përndryshe nuk e kisha nënshkruar, ka thënë dëshmitari i mbrojtur më përmes videolinkut. Ai ka pranuar se ka qenë në Kleç për 4 orë, por nuk ka thënë asnjëherë të ka qenë i burgosur, por se e kishin marrë pasi djalit i kishte marrë një thesë mjet në një fshat tjetër në vitin 1999. Megjithse kishte thënë gjatë hetimeve se aty kishte parë në Xhmik Rasniqin dhe Shaban Shalën, këtë ka mohuar kur e ka konfrontuar me deklaratë prokurori Maurizio Salustro. Rasti i vrasjes së gazetarës së njohur ruse Ana Politkovskaja në vitin 2006 përsëri do të dërgohet në gjykatë. Zëdhënësi i Komitetit Hetues të Rusisë Vladimir Markin tha sot se 5 persona janë akuzuar për vrasje dhe armbajtje pa leje. Këta 5 veç janë Loma Ligaj Tukajev nga Çeçenia dhe nipërit e tij Rustam Ibrahim dhe Xhabrail Makmadov dhe ish polici Sergei Kadjikurbanov. Tre nga të akuzuarit ishin liruar nga akuzat në vitin 2009, por tash ata rigjykohen. Ish polici tjetër Dimitri Pavlichenkov, që ishte pajtuar për të bashkëpunuar me hetuesit, është gjykuar me një proces të ndarë dhe në muajin dhjetor është dënuar me 11 vjet burg për rolin e tij në këtë rast. E ndjera Politkovskaja kishte qelluar për vdekje afër banesës së saj në Moskë. Ajo ishte e njohur për raportet e saj investigative për abuzime të drejtave të njeriut në Çeçeni. Ishte kjo e tëra e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Ne ju falenderojmë të gjithëve për vëmendjen, mirëmbëçi.